do të kesh një të mirë bashkë me të cilin do të vidhe një e keqe për banorët. Dëshiron të hapësh kutinë e Pandorës? Si thua ti? Po sa ka pyetje, unë shkluj këtë kutinë. Hape. A mund ta filloj me zium direkt? Shikoj të bardhin se besoj se do të pëlqej. Don zoti. Urime Luis. Nëse po e lexon këtë zarf, do të thotë që e ke hapur kutinë e Pandorës. Pasi të dalësh nga kjo llom, do kesh mundësinë të dalësh në oborr ku të presin miqtë tu me të ngushtë. Okay. Kamon, ka marr malli. Ku diu kush ka ardh? Po tash i dy ke ti më të ngushtë. Po mirë. Se tash mund të jenë bërë miqtë tu shumë, po dy ke të vërtet. Okej, okay, trapi zgjon. Hapë. Tre nominime, o zot, tre nominime. Kutia Pandorës është hapur. Pas çdo të mirë vjen edhe një e keqe. Vëllai i mall të vë përpara një zgjedhje. Duke përjashtuar banorët i mund, në këtë moment mund të dërgosh në televotim tre banorë, mund ta veten se fos. Atëherë Armaldo, Kristi, Olta. Oh, okay.